Teatri Foni, këtë radh e ka tepruar. Ajo që nga hyrja dhe dalja nga emisioni përputhen ka ndryshuar te jetë shumë. Teatri Foni nuk është se po i fshehet këto ndryshime. Së fundmi, ajo ka bërë ndërhyrje në Gjoks dhe kështu nuk është se po e fshehet këtë gjë. Ajo ka publikuar një imazh në storyn e saj në Instagram, e cila shihet e veshur me një fustan ngjyrë të gjelbër, të hapur në pjesën e Gjoksit. Sipas fotografisë mund të shohim ndërhyrjen e ish protagonistes së programit në Gjoks, për të cilën edhe është komentuar në media roz, ku duket një zmadhim tetë i madh i Gjoksit të saj.